Kryemati nxjerr detajet e forta për ministren. Besa Shahini duhet të mbajë përgjegjësi. Besa Shahini nuk duhet thjesht të jap dorëheqjen dhe të largohet, por duhet të mbajë përgjegjësi për të gjitha ato që ka bërë në krye të Ministrisë së Arsimit. Kështu u shpreh kryetarja e LSI-s Monika Kryemati, gjatë vijimit të turit të saj në takimet me të rinj. Ajo tha se rinia është baza e një vendi dhe ardhmja e tyre është një nga prioritetet e LSI-s. Për prindrit e ardhmja e fëmijëve është shumë e rëndësishme dhe Ministri i Arsimit, u shpreh Kryemati, nuk mund të ikë pa dhënë disa përgjigje të rëndësishme mbi veprimtarinë e saj në këto muaj. Në besojmë të rinjt dhe duke besuar të rinjt, arrim gjithmonë për të fituar betejat e rëndësishme. Dhe në fakt për një familje, gjëja më e rëndësishme janë fëmijët. Për një familje, arsimi fëmijëve është më i rëndësishëm. Për një familje, ardhmja e fëmijëve është më e rëndësishme. Prindrit për fëmijët bëjnë çdo gjë. Prindrit për fëmijët japin jetën dhe ne si LSI, bazën tonë, gjithë forcën tonë e kemi të të rinjt dhe aty do investohemi tek angazhimi të rinjve për të përfshirë ata, për të qenë pjesë e vendimarrjes. Një pjesë e juaja kanë qenë viktimë e maturës shtetërore. Një pjesë tjetër janë ende të pasigur se çdo të ndodh me maturën shtetërore dhe pasaj dëgjojmë që ministrja thotë që unë do të iki tani se mbarova punë dhe nuk ri më në Shqipëri. Si mund të iki ajo pa dhënë llogari për çfarë ka bërë? Me pakta të na jap përgjigje se çfarë bëri turi. Mos lejoni që të vendosni të tjerët për fatin tuaj. Vendosni ju për fatin tuaj.